O Devi! Devi! Ha? Kush i ka prekur gocat nga këmbë? Drejtori i spitalit. Po nese, çfarë si ka kjo? Dori! Urdhro! Tani le të vi ajo. Me bukur se kur, me frikshme se kur. Iku prap. O, Devi, Devi, ka problemi truri im apo qa ka? Jo, ka probleme figura, truri jot, ka pas probleme që i vogël. Hajde! Hajde pa karikatura e ditës. Që i vodosh më, dhe shikonja? Devi, Devi, mos është kapsa i edhe për i bënë e kontrol këmi mjeku, qa ka, qa ka? Nuk është, nuk ka lidhje me kaps likun, me maja se likun dori. Me qa ka lidhje? A i thjesht po e kontrolon nga një sëmundje që vuajnë shumë pacient. Që është? Mungesa e parave në gjep. A, për i ka nevoja serioze. Le të vinë monitorimet! Ju përshëndesim dhe ponisim monitorime! Për hapje, do të shkojmë deri në qytetin antik të Butrintit. Pse more ka ndodhur gjë atje? Jo, mo jo, çdo gjë është normale. Por duan të na shesin si anormale. I ndeshim në zonën e Butrintit dhe për efti, në situata tragjikomike të Butrintit antik, i cili siç e dim sot dhe në pronar. Butrintit antik, i cili siç e dim sot dhe në pronar. O bo bo, edhe Butrinti doli me pronar tani. E ku qëndron problemi këtu? Po nuk ka lënë... Pritëm ajti, pritëm, as kujtoni se është malë belik Butrintit. Po nuk ka lënë gjë pa përvetsuar këta, more, foni, nuk ka lënë. Duhet parë ndryshe problemi. Ha? Ata që kanë përvetsuar Butrintin, për mua tregojnë se janë njerëz që e duan këtë vend. Kjo quhet akt dhe dashuri, sepse ata nuk shikojnë se ku është kjo pronë, në veri apo në jug, në mal apo në det. Për ta pasuria është gjitha dheu, për ty advent. Më të bukrën kang, me fuqin e kësaj zemre po të këndoj. O, debol, debol, se filluan protestat në lushnje, more, dhe po bëhet nami, po mos këndomo. A të më thua, filluan? Ja, pra shikon në News 24. Ha? Protesta e fermerve në lushnje, reagon kryemadhi. Sot fermerët u mlodhën për herë të tretë në pak javë. Fermerët kanë mbështetjen e plot timen dhe të lësis. Plasi gjelozia, plasi! Aman, po ku e pe gjelozin ti këtu, aman? Po mirë, moj, a nuk ishte kjo zonjë që bënde nga tre protesta në ditë para pak muajve, ha? Po, po, po nëse zonjës i vete mëndja për të bërë protesta, ha? Ajo bën sa të doj dhe ku të doj? A, po pse nuk i bën atër? Por vetëm i mbështet këshu nga Facebooku kjo, ha? Po pse më, pak është kjo më? Jo, jo, nuk është pak. Pastaj, Edi Rama ka nisur të vozit makinën, pa duar madje, dhe zonja pret që ai të bëjë karambol dhe të vijë në pushtet pa lovje. Shikoj zëra kryemadhi Edi Ramën se si reagon nga gjithë çfarë ndos. Me timon pa timon shoferi jon është kampion, thotë, s'kam nevojë për patent. E ngas makinën më së miri. Puk. Ore, ne jemi këtu se kësë është në regull nga të këtë kohës kyfarë, se kjo është problemi. Se po t'ishtë dhe në regull ky, nuk do kishim të situatë që kemi ne. A i një edhe ne që e bëm atë. Në këtë filozofi. Po, unë tani po ju bëj pyetje. Po, pas keni fajin dy palësh. Po fajin e kemi gjithë, fajin e kanë, fajin e keni dhe ju? Po fajin e kemi gjithë, fajin e kanë, fajin e keni dhe ju? Veti Edi Rama fitove, sepse të ketë ardhmën e këtij vendi me vete. Urime! E shikon, more, na bëri dhe ne të medjave përgjegjës për situatën. Besojmë ty e ka Paloma. Pse, çfarë i bëra unë më? Po ja, kur kanë bërë pazaret njëri me tjetrin këta politikanët, ti ke heshtur. Po për këtë betohem, për këtë betohem që nuk kam ditur gjë. Ha. Mua nuk më mbyllet goja, more, për çdo gjë. Ha, mbyllet tani, mbyllet gojë, lëri justifikimet, ke faj, ke faj, Paloma. Po, oh. Po fajnë kemi gjithë, fajnë kanë, fajnë keni dhe ju? Po fajnë kemi gjithë, fajnë kanë, fajnë keni dhe ju? Mua, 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 mua. Jo po jo, s'ka, faj minusha. Këto ishin monitorimet për sonte. Miru ta kofshim, hajt! Ishte fiks fare edhe mësot, si e minesur me cudira të tjera. Vdikja, vdikja, vdikja. Nga seke, mos të dhëmbi një gjithë kyqet. Jo, re, më dhëmbi gjithë trupi, po të dhëmbi vdikja fare. Po pse? Për as nga kati 16. Kusht hodhi? Po kusht më hodhi shefi se i ktheva përgjigje. Po ç'të duhet, more, nise nuk e kam e ty, e kam për ata që i dhëmbin vërtet kyqet. Mos haroni, e keni një shpëtimtar. Që është? Ai është Omegor Mega 3 6 9. E, po që ma dha një ditë dhe u bëra gjithë. Po pa janë ato kokrat e voglat peshku, more, e disa të mire anë. E, di, e, di. Vaj peshku, po të temë në shumë mira, hajde. Ikë se e ci vetë, unë e ci vetë. E ci vetë, unë e ci vetë. Kujdes. E ci vetë, thashë.